Të ishin shpjegimet që dha zoti Ivi Kaso, pasi është dhënë vendimi nga ana e gjykatës, kam përsëri Osman Stafën, sepse të ndërpreva pak çaste më parë Osman. Da zoti Kaso, të gjitha argumentat e tij. Ndërtohet edhe sipas tij ka një pika numër 5, nëse ishte i sakt zoti Kaso, ku thoshte që anullohen të gjitha thirrjet për kuvendin e 18 dhjetorit, por gjithsesi kjo do një interpretim ligjor apo jo? Patjetër kjo do të mbetet gjykatës, duke qenë se Partia Demokratike përfaqësues të saj do të dërgojë në gjykatë pra ndryshimet statutore të 18 dhjetorit, kuvendit thirrur nga Lulzim Basha. Kjo mbetet për të parë dhe për mënyrën se si do të argumentojë gjykata dhe këtë se çfarë tha zoti Kaso, por ajo se çfarë mbetet për të theksuar është ajo që zoti Kaso përmendi pak më herët, që ky vendim është i formës së prerë, pra dhe mund të jetë i ekzekutueshëm më një herë, dhe tashmë mbetet për të parë për mënyrën se si do të reagojë Komisioni i Rithemelimit përballë këtij vendimi, po ashtu edhe Partia Demokratike, gjithashtu se si do të përgjigjet këtij vendimi të gjykatës, cili gjithashtu mbetet i rëndësishëm sepse i hap rrugë një tjetër betejë, nëse mund ta themi kështu, mes palëve për të parë vazhdimsinë, pra se në çfarë rrugë do të shkojë Partia Demokratike, por duhet të thënë që palët i kanë vendosur, le të themi, Partia Demokratike me vendimin e kryesisë kërkon me dohemos që Sali Berisha të tërhiqet nga vendimarrjet e tij në Partinë Demokratike, por nga ana tjetër Komisioni i Rithemelimit kërkon që bashkimin me Partinë Demokratike të ndodhë vetëm nëpërmjet votës dhe me kuvendin i cili është lajmëruar se do të mbahet në 30 prill. Po, dua të qëndrojmë edhe pak Osman te kjo pjesë, sepse është eksaktësisht e pyetja jote që i drejtove zotit Kaso, që çfarë ndodh nëse njihen të dy këto statute, por ai shpjegoi që në kuvendin e 11 dhjetorit ka një pikë ku thuhet anullimi për thirrjen e kuvendit të 18 dhjetorit, apo jo? Këtu duhet të qëndrojmë pak, sigurisht më aq informacione sa mund të kesh, sepse ne do të kemi edhe një lidhje të drejtë për drejtë pas pak momentesh, ndoshta me zotin Daci, për të na bërë një interpretim ligjor. Atëhere, ajo se çfarë thot pika 5, duhet thënë një herë që përpara kuvendit të 11 dhjetorit është lajmëruar dhe kuvendi i Lulzim Bashës për 18 dhjetorin. Dhe në këtë mënyrë përfaqësuesit e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike të 11 dhjetorit deklarua dhe vendosën një pikë e cila lajmëronte se çdo vendimarrje, çdo kuvendi tjetër përveç atij të 11 dhjetorit nuk do të cilësohet dhe nuk do të konsiderohet. Për këtë arsye zoti Kaso përmendi pikën 5, pra një nga pikat e statutit, pra e kërkesave të cila është regjistruar sot në gjykatë, që çdo vendimarrje tjetër pas datës 11 dhjetor nuk do të cilësohet dhe nuk konsiderohet. Ktu e mbështeti zoti Kaso përgjigjen e pyetjes cilën i bëra, që çfarë do të ndodhë në qoftë se do të kemi një vendimarrje nga gjykata e cila mund të regjistrojë ndryshimet e statutit Partisë Demokratike, pra ndryshimet cilat u morën në datën 18 dhjetor në kuvendin e thirrur nga Lulzim Basha dhe kryesia e Partisë Demokratike. Po, Osman, unë të falenderoj për gjithë informacionin që përcolle, ndërkohë pas pak momente shpritet një deklaratë për media nga kryetari i komanduar i Partisë Demokratike, zoti Enkeleda Libeja, do të jetë drejt për drejt pas pak. Këto ishin